larqë dhe të pasu, si e mendoj që ato dhe shka u tha, është një kohë relativisht e shkurt, mendoj që kjo shka u bo dhe rritash, ka sukses të jashtë zakonë shumë. Okay. Kim, na nuk mund tash fatkesisht disa marveshje, është përzija flagrante e Serbisë në marrëdhënie gjithsesi në brenda shtetit të Kosovës. Unë përkthina bisedimet më ardhshme vjen se ato kur ne letësisht kemi pranuar disa mbledhje dualizma edhe në marrëveshje, edhe në politikë, edhe në ligje, por po flas për aktualitet. Ne e kemi lënë Serbinë deri tashmë në opozicion çështje të brendshme në mënyrë flagrante. Edhe mendoj se gjendja e sigurisë asnjë s'ka pas më të mirë. Na nuk kemi fajtur pse Vučići i urdhëron edhe polist, edhe prokurorët, edhe gjykatësit, edhe gjithë administratën, edhe kryetarët e katër komunave. Mm-hmm. Na po mendoj që po bën qeveria, tashmë normal me disa kritika për disa ngutje ndoshta edhe mos koordinim veprime me ndërkombëtarët, por ka bërë punën më të mirë dur. Edhe normal që në këtë ecje sipër duhet mendohet shumë më shumë për integrimin e komunitetit serb edhe komuniteteve tjera, se nuk kemi vetëm serb në katër komuna në veri. Si të bëhet? Unë kam plot modele. Që një të fundit që kam, unë kam qenë edhe në lartë, ka qenë pjesë e basketbollit, kujtohet Bambi. Me 100 kilometre. U duke me shku në Merdor, me fut mbrana me lutjes në Kosovë, a çështo? Po kanë lutë. Ose nuk i lajshin ekstremistë me kalurën, një vërtet, a çështo? Sakt. Po. A kemi dalë, kemi dalë. Ta është kemë që nëse të takatin temë që rëdhonë, integrimin e gjastarëve të veriut, po dojnë bazë ligjeve të Kosovës, me donë me integruje edhe armë që gjithi që kanë qenë në armë tjera personale, me këthyë në RKS prej unëmikus, që ka skadua fati. Non, ka modele që qeveria shumë a shumë do të bëjnë këtë drejtjen. Ndërso për qashtin edhe të rikësimit, edhe prokurorit... Pra, po thoni, ka iniciativë, që me i legalizu armët po, e qytetit që i kanë me lejë RKS. Duke mojë trajnime në veriun e Kosovës me për federatës, kryetora federatës gjatharët Kosovës, jam naftojmë, majmë legjerata atje, në gjurën e tyre, edhe pa kur fra problemi, edhe kjo është në mjë e integrimit. Jo, unë pëtash për mërendi një segment, ka dhe të edhim të apërmena sportin, ku në matë vështirë, pra, të, që ka qenë një ngrirje e raporteve. Pa, mendoj që në këtë rast do të me pas shumë a shumë vizion në qeveria se si me bon në integrim. Përmendje edhe zemës ministri për qashtje edhe të adresimit të automjetëve që një të konsiderushme kanë arrit që ti konvertojnë tabela 4.000 saj nëse nuk gaboj, mandej edhe dokumenta civile, edhe gjitha ndej, por do të edhe ma shumë, edhe në planin e punësimit, edhe në planin e zhvillimit ekonomik, edhe të infrastrukturës, edhe të bashkëpunimit sportive, kulturore, krejt me pjesë tjera të Kosovës. Nuk është vetëm çështja pura e zbatimit të marrëveshje. Fatkeqësia të marrëveshje, ka e kanë mbetë letër edhe mënyrë selektive, kujna e ka pëlqyer më shumë, apo që t'i kaloj një formë. Po, edhe marrëveshjen për, thash kur të flasë pak më ma dubioze për këtë urën, që mi thonë, shajtë,